Roli i rëndësishëm i gruas në shoqëri. Është e rëndësishme të theksohet çdo gjë që ka të bëjë me të drejtat e gruas myslimane, pozitën dhe rolin e saj në shoqëri, sepse disa nga veçoritë dhe aftësitë me të cilat spikatet gruaja përbëjnë edhe disa nga përparësitë e përfitimet më të mëdha me të cilat dallohet raca njerëzore. Ne mund të shprehemi se roli më jetësor dhe ekskluziv i gruas, mes roleve të shumta që ajo ka në shoqëri, është fakti se ajo përfaqëson linjën e parë mbështetëse për fëmijën. Kjo është një linjë unike, e cila nxjerr në jetë gjenerator njerëzore, dhe nëpërmjet saj garantohet vazhdimësia e jetës njerëzore mbi sipërfaqen e tokës. Nëna me foshnjën e saj në bark, për një kohë të konsiderueshme janë një trup i vetëm. Fetusi ushqehet prej saj, dhe me të, si të ushqeshim nga një gojë vetme, dhe përngjitet në trupin e saj në mënyrë të drejtë për drejtë. Kështu që nuk është as pak habi, pse foshnja në etapat e para të jetës, pas ardhjes në këtë botë, lidhet më së shumti dhe më fort me nënën e tij, ndaj dhe është krejt e natyrshme që ti përgjigjet pozitivisht kujdesit dhe orientimit që vjen prej saj. Nëna është shkollë, që kur gatitet, prej saj del një popull i sojshëm. Dhe me që fjala nxjerr fjalën, shumë dietarë të Islamit janë të një mendje se edhe ana sjelltas është e saktë. Pra, nëse gruaja neglizhohet dhe lihet pas dore, mbar shoqëria do të rënohet. Dihet se natyra fizike e burrit është më e fortë se ajo e gruas, dhe se ai posedon tipare që ajo nuk i ka, por padyshim që edhe gruaja nuk mbetet pas në këtë drejtim. Ajo zotëron tipare e potenciale të lindura dhe të fituara, të cilat nuk gjenden te burri. Në fund, ngelet gjithmonë e vërteta se si burri ashtu dhe gruaja janë ortak dhe bashkëpunëtor në jetë, që plotësojnë dhe përmbushin njëri tjetrin. Edhe pse në jetë në disa raste si burri ashtu edhe gruaja mund të ndodhen në të njëjtat role dhe në të njëjtat aktivitete, padyshim që disa role nuk i përshtaten më së miri vetëm se gruas e disa të tjera vetëm se burrit. Islami na mëson se burri në familje është i ngarkuar nga Zoti me përgjegjësinë e sigurimit të ardhurave dhe strehës së duhur për familjen e tij. Edhe pse e drejta e punësimit të gruas është e garantuar, barra e përgjegjësisë së shpenzimeve familjare nuk është detyrimi i saj. Roli parësor i saj qëndron në administrimin e çështjeve të shtëpisë dhe në kujdesin ndaj fëmijëve. Pavarësisht kësaj, Islami i jep të drejtë gruas të sigurojë përkraje dhe ndihmë nga të afërm ose të tjerë në përmbushjen e përgjegjësive të saj, dhe na udhëzon se përgjegjësia themelore e gruas është kujdesi ndaj shtëpisë dhe fëmijëve të saj në mënyrë më të plotë. Zoti i ka dhuruar gruas veçorinë natyrore, të cilat ja mundësojnë asaj këtë rol më mirë se sa burri. Islami nuk ja ndalon gruas punën jashtë shtëpisë, por njeh më së miri potencialet e saj të larta në mbarvajtjen e jetës së fëmijëve dhe të shtëpisë.